e mbushim me Red Bull. Është një pije shumë shumë e lehtë, nuk është shumë alkolike, por shumë shumë e mirë. Përshëndetje shqiptarë, ja ku jemi këtu në postacionin për të përgatitur një koktejl të ri. Sot do përgatisim një koktejl me Red Bull. Unë nuk e di pse pëlqejet kaq shumë Red Bulli edhe pse pijet kaq shumë në Shqipëri. Komentoni këtu poshtë videon time, më shpjegoni pse preferoni kaq shumë Red Bullin, edhe është shumë shumë i kërkuar një koktejl me Red Bull, si në TikTok, si në Instagram, si në YouTube. Unë tani do t'ju përgatis një koktejl tjetër me Red Bull. Shohim ingredientet edhe fillojmë përgatisin koktejlin edhe ftohem pa gota. Ingredienti i parë, siç e thash, është Red Bulli. Ingredienti i dytë është një Jägermeister edhe ingredienti tjetër është një suko portokalli. Unë e kam marr portokallin, e kam shtyp vetëm me suko të freskët, mos e bëni me suko normale portokalli, vetëm me suko të freskët, po ju tham. Tani unim ingredientet edhe fillojmë përgatisim koktejlin. Gota në duhet një tumbler alto. Po më thyrë, po më vjen tokë mrapa ju në tavne. Tani e mbushim gotën prap mrapa. E ftofim pa gotën. Si që thamë una për herë kur të përgatit një koktejl gota, do tjetë gota edhe ingredientë, do tjetë të ftofta. Ka jemë më thonë, jo Jurgen, po ka shumë akull gota ku përgatit koktejlit. Nuk ka puna se ka shumë akull, ingredientët do t'jenë ftofta, nuk, akulli nuk do shkrinjë fare. Nëse ju i hedhni gotës pak akull, mas 5 minutës shkrinjë të botë ujë fare. Nëse ju e mbushni plot, është ma vështirë se akulli të shkrinjë. Tani, unë gotën e ftofta, heqim akullin, edhe tani i shtim një akull ma të freskët. Edhe sot nuk do ta përgatis me një xhigër, do ta përgatis me filxhanin tonë sa e kina harruar me shumë video. Sot vje filxhani. E marrim, edhe na duhet 45 ml vetëm me Jägermeister. Është gati një filxhan plot. Shikoni. Mbrapa na duhet 30 ml vetëm me suku portokalli. Edhe tani e mbushim me Red Bull. Është një pije shumë shumë e lehtë, nuk është shumë alkolike, por shumë shumë e mirë. Shikoni, tani përzim pak pijen. E mbushim akoma pak më aku, se unë kam qef ta shikoj si për aku. Edhe dikurëm këtë pijen, e dikurëm me një fet, me një degë vogël minta, e përplasim këtë dorat se lëqon të gjitha përfumët, me një degë vogël, edhe me një likur portokalli. Do t'i shtipim sipër që të lëqoj të gjitha përfumët portokalli, edhe ja vendosim këtu. Tani, unë një përgatita, një koktejl shumë shumë i thjesht edhe shumë shumë i mirë, me Red Bull, me Jägermeister, me suko portokalli, e se ju të besoni së suko portokalli, shikoni. Tani, qim qim. E nuk përshirë pak koktejlin tim që unë e përgatita, shifë në pop tuk e kanalin YouTube-it, me shumë video të tjera, edhe tani po ju tham, qim qim, që unë përshirë pak koktejlin. Orë special fare. Ti që po prep, përgatite ke lokalit pëse është shumë shumë e mirë. Ciao shipe, shifna vetëm në YouTube. Ciao! Mama mia se miro. Ndukët si pa alkohol.